Ja, ku jemi sërish bashkë të ndërruar shikua sa një gati për të zhvilluar edhe bisedën e dytet të fundit për mbrëmjën e sotme. Do të flasim me Zotri Hamdeja Sharin Avokat dhe kemi përgjithur që të analizojmë pak profesionin e të qenurit avokatës, të sfidat dhe privilegjet që i sielë kë profesion në vendin të. Përshëndetje, Zotri Hamdej, falem që jeni me ne. Përshëndetje, Zjuve, falem diri për pjesa. Mirë që keni ardhë, para se të hynim kështu në intervistë, Të so, so pun, so e të pëtëm sa, sa po keni punë, sa po mundohen një në përgjësi, edhe e kështë të filluar shumë herët, apo jo. Për neve edhe për shikusve kur e keni fillu uh, këtë profesion. Uh, unë profesionin në avokatit e ushtuaj që e dykun rrëth 7 vite mm -hmm. si avokat, mirë po me këtë, me këtë zeje, me, me thonë, mm. -hmm. uh, fatë mirësështë jo marë prej moshës shumë të re, prej fëminisë, prej nështë të bankave të shkollës mesme, pasi që fatme së është babi, jam ka qenë avokat, uh -huh. edhe në vitet e mas luftës, vitet e parat mas luftës, më, më është imponu që paka shumë me jo gjetë në zyre, edhe prea të konfilu e, simpatim për këtë profesion, edhe uh -huh. që është herët në shtaj e kom, kom përcaku profesionin që ka do të punoj në tarmen, për e, të, leshku, të leshikuset nuk kanë informacionet me aftushme se që shvitoj titulli avokat, ndoshtë ma, ma shumë për gjeneratat e reja, Mm -hmm. që me, me inkuraju për me, me zyrë këtë profesion që unë e gjestë e është shumë i mirë mm -hmm. dhe i kësha dhonë disa sëqarime të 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 që ka duhet të e parë është të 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 cje plotë si e veprimit, të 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 me qenë një aftë për me punu dhe me vepru, pas të e duhet diplomë me fakultetit juridik, mm -hmm. përvojë relevante në fushën juridike me në menizurit një avokatit, një vjetë ose një gjukata apo në prokurori, për edhe në administratë publike ose në një kompani, me ushtu profesionin e zhurtarit legjor, pas gjitha këtyre është dhe provimi jurisprudences, që ti hopë dyrtë për të licensu se si avokat, si gjushtarë ose si prokuror. Në këtë rrasë në një komuzijet me, me vazhdu si avokat, kjo është. Aha, kjo është. Kjo është pak ka shumë rukëtimi dhe përmendit që pak ka shumë ka qenë edhe imponimi, fillimisht si, si fëmi dhe moshën e rejë shkasë, shumë, pasi që ka qenë uh, jo ati ju, aja aj, i që ka zëtru këtë profesion për para jush, po, po më intereson në dhe duke qenë uh, se i ka ditur të gjitha uh, sfidat e të qenurit avokatit, dhe nëse flasim për periudën e, e para luftës në Kosovë, ka pasu në një moment kur ju ka thënë që ndoshta nuk ka profesion i duhur për juve, ose të ty këtë sugjeruar që ta ndryshoni uh, këtë bindjen që do të bëheni avokat? Me ju thonë drejtën, unë, unë mendoj ndoj që për, tash, për, unë kom profesion, po për, për quj si zanat, ndoshtë të nuk, nuk imponohet, pa i vjedhët, në këtë rast të dhune mm -hmm. kom arrit me vjedhë, fatë mirësesh do të gjatë qëndrimin, zyre në momentet për kontaktit parë me klientin, vazhdimin e matutjeshën procedurave, punimin e shkresa dhe kretë për me Ka pas momente kërë ashtë të sidomos 10 viteve të nove e të, unë kam qenë fmi, kur e, situata ka qenë këtë ndryshe, një avokat shqiptar me funksionu në atë ko, ka qenë më të vërtet sfidë, mm. një dhe të herma e mave se sa këto që kemi në esot, pasë që sot dhe të pakten një liri e kemi edhe tjera të janë sfidat profesionit, jo dhe, rëzik për jetë ose gjojnë atjera, do do të të kalumën, shpeshëm ka më ka sugjeru që ndo është ta, më mirë me zhjetë një profesion tjetër, se këtë profesion të, mm. kë të lollë që ka të është me rëzik mm. dheri në, në atë kohën kërë për të rënë në po flasim. Wow. Mirë, si e vlerësoni në kështu në përgjësi, gjyëtësin sot, gjyëtësin ton, përgjësi, edhe si avokat jeni shumë afer klientve, jeni shumë afer dashtë të padash gjyqtarve, përkurorve, sistemit në përgjësi, si e vlerësoni si avokat? Sistemi drejtsis, për me ndimin tem, lenë shumë për me dëshilu, mm -hmm. të ja fillu prej gjukatave të instancat më të lëta, dhe re ato më të larta. Ka mungest gjyqtarve, edhe se si pasoj e kësaj, po të prokurorve dhe se si pasoj e kësaj, landet vënohen me vite parë syet, dhe të, të. Gjithashtu se si pasoj e kësaj që e përmenda, edhe nëse si avokat po dhe qytetarë të hargjohi me energji pa nevojshme, për me arrit me kry pun teknike nështë, cilet, në shta, cilat në kushtë e normale duen, duen me funksionu në myra krej tjera, për mes mekanizmeve tjerë, sot jemi me një botë ku të thotë teknologjia informative ka rritë në shkallën matë në altë, mirë për po, gjutësia e Kosovës është mbrapa edhe prokuroria me këtë e, e, aspekt. Uhum. Pra, e, unë mendoj që ka nevoj, ka nevoj për reforma drastike në drejtësi, e, tu fillu do të të me rritin e numër të gjyshtarve, edhe ato jo dhe të numërin dhe e tyre, po edhe cilsin e tyre, e, arsimimin e vazhdushtë ligjor mligjor, edhe cilsor, në mënyrë që lëndet të trajtojnë edhe ma shpejt, edhe ma profesionalisht, po edhe ma, dhe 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 me ma shumë gudzim, po shkak që e, për me qenë edhe një gjyshtar, një prokuror, ose një avokat që si i, i sukses shumë, ose për me, me procedu mirë një punë, përveç një ori ligjore, përveç gjitha atyre, hmm. kërkote një gudzim, cilin në disë raste, okay, Akterët e drejtësisë okay, nuk e kanë. Nuk okay, e gjenë. po, të plasim për rastit më të shpeshta në punën e juaj që i hasni. Për shka vinë më së shpesht i palet zyra juaj? Më thonë drejte na vinë, në syre na vinë paltë po për qështë e për qështë e të karakterit të do të familjarë, shkurëzime, ndarit pasuris e këto tjera, qështë e trashimore cilë ata shkan kalu në kompetensë në tjerit, po flasë të na vinë zyre, ndështë na ju shkojmë në polici ose në burg për qështë penale, për më vizitu, dhe do të ndoshta unë mendoj që numri më të madh të lëndëve në përgjykata e kanë shkaktuar pikërisht lëndët civile. Mhm. Uh -huh. ku numri i gjyqtarëve duhet për mendimin tim bilet të paktën të trafishohet, tu e pas para sy në përshtin. Për mi procesin apo? Do të po. Qëllimi kryesor është me përshpejtu një proces mm uh -huh. shkak që në raste të caktuara kam në raste po edhe shumë kolektme ku një padit ka vdekur para realizuar një caktuar. Uhum. Në rrasë të saktume janë disa drejta cilat nuk të rashëgohen. Për shumë një, një, vërtetim, një, një procedur e vërtetimit të prënsis, ajo të nëse e fillon pa ditë si, e vazhdojnë të e ti. Mirë po, ka rrasët e kompenzimit të dëmëve nga aksidentet në komunikacion, ku dëmët cilat ajo kapsu nuk të rashëgohen të të rashëgjimtarët. Dëmët jo materiale, ato janë dë, dë thot, të, të drejta të pat të rashëgohëshme. Parësish dhimbjev që ka pësu frikë, stres të ato, ato në të paralizume përveç veç mm. shpenzime dhe materiale. Ö, është një sentenë se vjetë është tuet drejtsia e vonuar, është drejtsia e mohuar, mm -hmm. njëtë me ndojë e dhonë. Mm -hmm. Po, është, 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 është të shumë e vendë, shumë e vendë është kja. Mm -hmm. Mirë, gjatë këtyre viteve që keni bunu dhe keni përvoja përmendet mendet që keni villu shumë herët këtë zë, keni ndë mm -hmm. një ratë që që të monë kështu e kujtoni qoftë me familjen, qoftë me miqtë, që ju kalon për shtypje dhe e përmendni shumë shpesh kështu si si shamut çoft pa drejtësi që është bërë dikujt edhe me të vërtet pas shumë viteve është dalë i i pa fajshëm me me të drejtë. Po kemi kemi shumë raste të tilla në të gjitha fushat. Mhm. Uh -huh. ma ma interesant për publikun një rastet penale. Mhm. Uh -huh. ku me të vërtet në rastet caktu me njerëzit avokatin e shojnë si të vetëm të shpëtimtar, mm uh -huh. edhe kam pas rast unë vetë si avokat kur në përfundim të një procesi, nëse ne mkonim këtu në prej momentit parë kur është arrestu klienti, ai në fund ka thonë se ti më ke hek drosat e vorrit prej kres. Sa mm -hmm. Aq, e kish pa po vetën të fundosur në atë proces që fatkesisht do të thotë jo me me fajin ose qëllimin e tij i shkyç në mënyrë indirekte pa vetë Edhe do thotë asistenca jo në ligjore deri deri në fund të atij procesi rezultoj që ai del i pafajshëm. ë uh, ka qenë një rast uh, për për opinionin nuk është uh, ë më thonë e, e mirë të flitet, pasi që ka të bëjë me të cenim të integritetit. Integriteti, integriteti kështu që është e kuptueshme se për çka është fjala, mirë po na trazo të ai dol totalisht i pafajshëm, ka qenë i përfshim në një aksion uh -huh. si pahirë hire atë. Uh -huh. Mirë po u um, ndit që rrezikuam, saqë do të në fund më ka thonë këtë fjalë që drasta të vorrit prej kresme këto, do të thotë drasta në fundit kompleti këto edhe hek. Mhm. Ashtu ja kemi thënë kjo është një rast që unë e kujtoj çdo herë edhe mendoj se jo vesh e, problemet me lexh, po sikur njerëzit kur e zgjedhin mjekun, uhum. ata që kanë do të thotë në vendet në vendet më zhvilluara, po edhe njerëzit që kanë një një komoditet që do për probleme të vogla shëndetësore, vazhdimisht konsultohen me me mjekun, ata kanë më pasur një shëndet edhe ndoshta një jetë më gjatë, më më të mirë, më kualitative. Më kualitative ashtu njëjt është edhe edhe do thot raporti me ligjin. Mm -hmm. Njerëzit vazhdimisht mund me merran ndesh me ligjin pa i kuptuar do thot ato situata, krijojnë raporte juridike, shesin blen paluçmëri ose diçka tjetër, mundohen vetëm të rregullu, po në të ardhmen kur kur dështojnë mm -hmm. e kërkojnë ndihmën e një, një, një avokati, një edhe aty xejm shumë zbrastina, por shkaqë nuk, nuk kanë çënd profesionist kur i kanë ndërtuar mm -hmm. ato raporte edhe Do kjo është baza që fillojnë kontestet pransore ose kontestet e tjera ja, civile. Që ka me ndonë se e bëjnë një avokat që zotin? Që ka janë disa prej një cilësive që i duhe në pa tjetër një avokatim? Unë uh, me ndoj, fillemesh do më thonë, uh, avësit psikomotorike janë një do të të, të parët kryesore që duhet mi pas një, një avokat. Mm -hmm. uh, memoria, mm -hmm. e fort, uh, uh, një mendje shtu, se si më thonë, analitike, pasi që klienti vjen ata shpjegon ty problemin, çuaj ai është. Mm -hmm. Edhe zakonisht këto e kam një edhe prej prindit, po edhe unë e them çdo herë mos më kallzo ato shka ti po ki çef me kon, edhe po tregova po realitetin, mm -hmm. pasi që nëse në vetë një fakt e thu që çuaj ti ti ki çef, po nuk është ashtu, mund që, të kët në fund me me, me dal pa sukses. Për kushtimi do të thotë i vazhdueshëm punë, besimi në klientet edhe me pas gudzem. Oratoria? Po, Lundra, oratoria, oratoria, unë e mendoj që oratoria duhet të me konë oratori përmbajtësore, pasi që, jo sot, po, unë um. e mendoj që gjithë njerëzit e një nivelli pak ma të ngritun e kuptojnë se qka po fletë dikush, nuk është me nësi me folë shumë, se është po, po po e, e shpreja që po folë se si avokata, po kuptan, po unë e jom kundër asaj, do të tot, nuk jom pre avokatëve që foli shumë, as me klientin, pas po, në, në përgjukata, nëse veç kemi arrit mi, mi mirë faktet po, edhe mi me prova, garancioni që ajo pun ka me e është me një përshinë shumë të nalë. Mirë, është e vështirë me imbajt me në gjitha ato informacione nga rastin në rast, apo thjeshtë kryot kështu në tru të një rio që pësë të avokatit është piesë e pandash me e ti, uh... që me imbajt me në gjitha detajet, rastet një të një... Unë mendoj që ronës... ato që e thashtë në fillim, dhe më thonë, ajo dhëtë me kënë pari kryesori një avokatit, uh -huh. dhëtë përshkak që gjatë një procesit nuk mund është të gjitho fakt që përmendet me pas para vetës edhe me mirë po ato që e ke ledzu një herë, e, e ke pas në përdor një herë, ato dush me majtë me në gjitho herë edhe me një moment caktum kër vjen, vjen situata me përmend ose me përdor. Më dhun, nuk besoj që duhet me kone e fështirë, po e duhet me kone për diqëmëri, edhe pjesë kryesore punës. Cëla të jam privilegjët, se folëm për sfidat, për proceset e vonuara, për nevojat për avokatin, po cilat janë privilegjet e këti profesione? Se javlen të jesh avokat? Flasi mi e të është pak. Javlen është një profesion që do shtë onë flasë pak me më shumë pasion, pasi që përveç se avokat në do shtë onë kësha me mendu vetën që me bune e pun tjetër, është një profesion që fillem është uh, ka një integritet edhe ka një respekt në komunitetin ku jeton, Uhum. në rrethin e njerëzve, ke të bësh me njerëz të profesionist, të thotë zakonisht puna jon bëhet në gjykata, në prokurori, në polici, gjithashtu është një profesion që edhe në aspektin material nuk është është fitim Nuk është, nuk është i keq, jo vetëm avokatura, po se çdo profesion në rast se punohet me përkushtim, uhum. edhe në vazhdimsi besoj që sjell të mira. Nuk mundem të them tash avokatura sjell parë, qatë shumë, së që së puna me thonë që nëse hapë një kafiteri, kime pas, kime pas punë, do të në gjdo, në edhe avokatura është një biznes që varët Për sa so përkushtosht, sa so ki edhe sa so, so angazhosht në të, mm -hmm. të punë. Ju preferën kështu të rinjeve, studentëve të ri që me, me studiu juridikon, kemi pas uh, këtu disa dekant të fakulteteve që kanë të regu që është ra numri, pak më shumë kështu kove të fundit, se pas luftës ka qenë një tendencë shumë e madhe me studiu në fakultetin juridik, tash më ka një numër më më pak. Pse mendon se ka ndodhur? Ë po unë mendoj se zhvillimet ë është tani në shtatin teknologji, ndoshta ajo nuk është më atraktive po, për për gjeneratat e reja, po në edhe në fillim të emisionit thash, e thashë ë e potencoj ato se çka duhet me me bëu për me fituar titullin e dhe përmenda qëllimet gjeneratat e reja, se mendoj që e, shteti shteti jonë, do të thotë ka nevojë ekstreme për jurist, jo për numër, po për jurist cilësor, uh -huh. e që fatë mirësisht të gjëneratet e reja, se më, jom avokate dhe jom kontakt vazhdu shumë me, me njerës, do të tëtë, uh -huh. i frekuentoj të edhe lokalet, kafiterit, po edhe universitetet e ndryshme shkojnë do njerës si, si ligjë rusë musaferat të, e shto që, do tëtë, tërit kanë cilësi, por duhet veç mi përkra edhe mi më bështet. Nuk, nuk do tëtë të që sot, një njëri me përfundu fakultetin juridik dhe pa tjetër më bo gjyshtar ose prokuror. Pasi që numri ato është i caktum, do të është i kufizum, por avokat mundet me funksionu edhe jurist në kompani të ndryshme. Do të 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 tërmën, unë besu që shumë shpejt edhe pëse është një trend në rritje të, të na që se cili biznes Taket, me përpohen. pas një, një avokat ose një zyrtar ligjor mm -hmm. që e rullu rullin avokatit në këtë rast, kjo ka më edhe dhe ma tepër edhe ka pas nevoj edhe mundësi për punësime. Pra po jo, ta? jo vetëm për me marë një rogë një njëri, po aj ka me mujtë më zhvillu atë shumë sa që ka me, ka me po hajrë që të të poplejnë. Mm. Jo shumë i sigurë. Mirë, neve po nabetit me ju dëshiru punë të mbarë, shumë suksese në profesionin e juaj, dhe falem dire shumë që sot gjatë të kohët ishtë pjesë e emisionit. Falem dire të ju. Falem dire të shtë të knaci. Falem dire. Falem dire të dhe ju të nëruar shikues që nga shotruat edhe këtë javë, ju lem të akem të rishë javë në që vjenë, do të akuajemi të hanën me një tjetër edicion. Falem dire të shumë për vëmendjen që nga kushtuat edhe sonde. Na, no, të një mirë.